Qytetarë të Republikës së Kosovës bashkëvendas të mi, ne sot sonte duhet t'ja shpalosi disa të pandëgjuara deri sot. Jo nuk do të mendoni se unë kam armik Samir Shtakin, nuk e kam armik. Ky ka tentu të më futë mu në kontrol, që ka futë këta tjerë, dhe me jam kazu disa raste. Ka qenë një në kopileq atje në market, ku tentoj me ata afine vetë, edhe ma ka qitë rrethin, hinë gjonë në YouTube, para 5-6 vjetë, në kosët kësi, unë ba keq mu. Edhe, para, nuk mund të thamë, një vete gjys, 2, në Polacë, për fatë ketë shinko dhe policia, ato, kë e kishë nëzohu, dhe në po mund se jam të shku për masë, dhe ma noli u, ma ndoni u, në tak, e noli kjerën dhe i qiti durët, si ku na po shandritore, po veç, a e dini një qytetar të Republikës së Kosovës, edhe bashkëvendas të mi, ka orë keq për policie, por mi gjep dhe që këm hypë. Nuk ka pas pru, as tretarë si mënona. E shumë herë kë, gjatë pushatës më ka denu 15.000 euro, 17.000 euro. Tash para të ditë më ka denu 310 euro. Nga cmimet e tina dhe mësitnia tina ka cëfton. Prandaj, as nuk ko mësit mo, as nuk ko njerëz mo, si e ullë këso kënë Halilin në tavolinë. Kjo pjesa e tjetër, se a ka frikë, së kënë Halili Samir Shtakin, tini të bindon, as paqur të atërves nuk e baje thonë. Tini të bindon, por nuk du mu shprejhune, se du me ka ofër qytetarëve, jo ofër bonda. E jeta ime përdiqme me qytetarët jam shumë human, jam shumë ofër. Punë të mija, të mira, shihen gjdo kun dhe për gjdo dit. Besimi im është i plot në institucione dhe të qytetarët, në gjithë teritorin e Republikës Kosovës dhe gjithë andena. Une e kam pas një intervist edhe nga policia e krimeve trona, cilët kanë kërku vetë mbajtje. Dhe qëllimi jam është kë, se në Skënderaj nuk kemi as gjon, lazërit e mi, 20 milion e ka bugjetin komuna Skënderajt në vetë. Këtë të pore për ndërtuhen për ta, për hotelet e tyre, për apartamentet e tyre, për vjedhjet e tyre. Derivatët na vidhen dhe furnizohen familjarët e tyre me tu. Njerëzit e Skënderajt janë në krizë psiqike, janë të kërcenun, janë të shantazhun. Prandaj, veprimet e mija, ndoshta ka njëherë e te kalojnë atë që ka pritni jo. Jo pritni një sëkëll qitë. Unë jam e qitë, jo më njeni. Opinioni jashtë Kosovës mund të ketë tjetër opinion, por ju qytetarët e Skënderaj, na jena bashkë, jo më njeni. Nuk ko sa arvin Skënderaj. Une jam gjithë Kosovën për sa arvin Skënderaj dhe i sho u të bashkë 3-4 familje u të bashkë, cilat e kanë liftu Adem Jasharin, i kanë liftu bashkëftetarë tuën dhe neve, edhe kanë zonë Skënderajnë, zemrën e Skënderajt e kanë morë, a mund tjetë i qitë. Një qëllirintari vërtet o vjolla, apo një njeri i cili jep për çdo ditë nga vetja për qytetarë. Se fundi, ju do të informoni për gjithë shka. Unë jam super i fuqishëm, edhe nga pjesa familjare, edhe nga pjesa miqësore, por nuk kam armiqësi me askan. Ky po, ky me mujt, gjithçka e shumë, gjithçka që ka i del për para, ky me mujt e blun, e han. Një njeri i cili rrin na për gjykata, qenë nga pas lufta deri sot, për krim të organizuar, për hajni, për dhunim, për zhvatje. Çka pritet nga ai? Një njeri i cili është në listën e zejës të Bashkuar të Amerikës, çka pritet nga ai? Për këtë arsye, une du t'jam çdo herë i hapur, që qytetarit të ndëgjën vetëm të vërtetën nga goja ime.
I falimderoj diasporën, të cilët kanë orë që nga Gjermania, si që është jeton Mustafa nga Klina Olt, kon nga Lundra, kon nga Lozona, kon nga gjitha viset shqiptare, edhe nga Likova e Kumanovës atje, të cilët kanë shprej me qindra mira euro investime në iniciativën qytetare për Skënderaj, që ta pushtojmë, që t'i kemi zyret, t'i kemi kuadrët, dhe t'jemi edhe financiarisht së për mirë. Ashtu si jemi politikisht e pathymë, edhe opozit e pashantazhume. Ka një muj dit, që s'duhet me ndohë kja, po ky ka ndorë gjithaj, ka gjykatën e prokurorinë e politinë. Ka disa dit, ka një muj, që i kam bo kërkes një bankë zyrtarisht, jam i certifikun nga shteti, jam i mbrojtur nga shteti, dhe banka me thët në telefon se do t'u adërgoj që ka na duhet do t'a hapëm. Shkon një javë, 10 dit, nuk përgjigjet banka heq. Une as kam bëq, jam super i mjena për banka, jam super korrekt. Për çfarë arsye është kjo frikë që mos t'i japet mundësia së kanalilit të financohet nga diaspora dhe nga gjithë qytetarët, që ta kemë një iniciativë qytetare me kuadra profesioniste dhe në radhën tjetër ballafaqohem me profesionistë. Mboj shpresë që shumë shpejt ta ka iniciativa qytetare për Skënderaj, ta ketë financën dhe ta ketë gjithë llogarin në dispozicion të gjithë qytetarëve, ku çdo qytetar do të jetë i qasshëm dhe do të ketë 24 orë online për ta parë se ku po shpenzohen ato para. Në pagat e zyrtarëve, në paga të institucioneve, cilat do t'i hapëm zyret në Toriqevc, në Likovc, në Skënderaj, në Runik, në gjitha nej do t'i hapëm zyret dhe ta ndëgjojmë zëri popullit dëgjohet çdo kund. Ne do të kemë mundësi që në për ato zyre diskutojmë dhe t'ja plotësojmë qytetarit atë që i mungon. Imagjinone vëllezërit e mi, jo që dua të jam politik pa tjetër, por jam i domosdoshëm, se nuk ka birë nona që del thot e ku me lpini ashtë. Nuk ka birë nona që del thot më ka stërpik dikush. Prandaj, jo që jeni stërpik, jeni edhe komandant, jeni edhe general të vetë shpollur, po unë kam amnisti për juve. Unë nuk kam amnisti për ata që kanë bashkëpunu me Milan Radojqićin, unë nuk kam amnisti për Fadil Nurën, për Sami Lushtokun, për Haxhibejtën, për Ukshin Lushtokin, për qëta katër nuk kam amnisti. Edhe më interesën me shku mi ko parkiven, edhe me thok kriminal, terrorist, që ke po popullit. Edhe me ja qu gjykatës, edhe shpesh herë, mi qu gjykatën nga gjumi, me thonë se ku jena, përmes avokatëve të komunës. E jo, akuzohet për krim të organizuar, thirrët mas 10 vjetë, edhe plakët vepra. Si është e mundur kja? Askush, edhe ata policë të mirë, të krimeve të rona, i respektoj dhe i përshëndes, edhe publikisht, dhe i garantoj se do t'i përmbohem vetë mbrojtjes, do t'i përmbohem çdo frenimi në sulm. Asnjëherë nuk do të sulmon Sokol Halili, por në dëgjoni, unë ka sulmun Kopilic, ka pështu për pak, sa të vitë të thorit ka pështu, e dinaj që ka pështu. Për më kalëzu si kjo është i lidhur me polici, ku policë ma shumë dojnë mu se këton. Unë e policë ju për ullem, 2 gojtë ju për ullem. Ati, kur t'i shë, unë do këtë si ma dhonë 2 janë temë, kur i shë uniformën e replikës Kosovës. I kishë morë policë, i kishë qitë, njone, i kishë qitë dorën në gjamë, thëshë ti kjo është Al Caponia. Edhe për mi ju këm hypë. Ati, s'ka pos stama, s'ka pos tretoras, s'ka pos guri, si asaf të blinda së në kaljan asajt, që shë këm kalju në këtyne, edhe ja këm thonë atë cilin e kanë meritu.
Nuk mund më ndalan kë rrugën. Nuk mund të stapan kë mund. Se fjolla jam, që unë jam i gatshëm dhe më thonë shumë. Por, nuk dua që t'i dhimbem qytetarëve. Nuk dua që qytetarët kanë dhimbje për mu. Por ju garantoj se ju më dhimbni mu shumë. Edhe për këtë arsye unë jam aktiv. 24 orë, nëse o nevoja në shërbim thenit tem, ku kum derë gjak, kum dhonë shumë, këtyne nuk ju ka vro as i pull s'ju ka hup këtyne luft, veç kanë ble tokë, kanë për lufta. Luft kanë përfitu, kanë ble tokë. Këta janë këta. Pse po heshni? Ku janë AKI-ja? Ku është prokuroria? Ku është gjykata? Pse vlla keni arrestu Fatme Shehullin? Po kur gjithë Fatme Shehullin që ka është të këshin Lështoki? Ato e di krejt bota, e di shteti. Samir Lështoki, na për çdo takime, na për çdo hud, ju thot njerëzve se birë në unë, pëllet si më qetë pronë nga Mosko. Janë 100 dëshmitarë. Është e vërtet, e kena vërtetu, si pëllet si t'lirë ty s'ka. Por, mos të më të 2 herë ma kënë zohudhen. 1 herë ma kënë zohudhen në Kopiliq, ku e ke prevu edhe ke ecë, si langarec me kryte poshtë. 1 herë ma kënë zohudhen pëllat, në prezencë policisë, me polici. Por më vje kesh për ata polici cilve ju për ullna, edhe shpresoj dhe besoj se ma kanë folë për atë policia gjest, se s'kum posë kushë me ta. Me këto kum posë. Kësi e kimë zohuën edhe zgjanu, edhe dejke me kalzu si qëre, ku jam une, rritim rapa atje. E jo alloj, as gurt, ka 200 kila s'kan mujtë më mënallë, se lemo kë. Jo që jam i furt, por jam në drejt, jam në rrugën e drejt. Edhe ju garantoj se asnjëherë nuk keni më po ma ndryshe. Sa i përket përgatitjes profesionale, ju garantoj se flas disa gjuhë të huaja. 1, 2 shkruaj, i lexoj edhe i flas. Dashurinë për atë dhenë nuk e kum humb asnjëherë dhe ndihem shumë krenar që në vitin 1998 u bashkangjita dhe më priti Gjem Kodra, Beqir Meha dhe gjithta qërimtarë tjerë në prekozin e Epër, ku i sjella ursat e parë 1500 metrësh, predhat 1500 metrësh në tokën legjendare në prekozin historik. Për herë parë kanë hinja ata ursa në prekaz. Si familje jem e pathyshme. Si familje kemi qenë gjithmonë krohin e advetarëve si Tadem Jasharit, Tahir Mehes, Muj Krasniqit, ku une kur i shot dikan, që krenohën edhe thirën, besoni qytetarët e mi. Shpesh jam të kop frenin e dure se une shumë qka këm po. Këm po, qa që hipokrizi ko, këtuk, qa që hipokrit. Nuk po du me i cek, dhe njerin nga herojt tonë. Baba i tina i theke ta pref shkov kryt. Edhe ka qitë për shpije orë të unë. Në kodë dhe qebe o thërshin ambasadër. Të kronikishës atje e kum quvenin, e kum strehu, me traktor 39. Edhe sët, qaj, her nga mas Hashim Thaqit, her mas Ramushit, her i thët Albinit, ti je, di që dhe keni dit, ku je, di që ko kish gjetë atër fjole, ku lerat mi thonë atë fjole dhe hata lek je burri plak me ples. Kështu që, mos dëshani në dhonat e mija që i ndëgjani. Se nuk ka tjetër sen. Unë jam rrugën e drejt, me qytetar, i lus njerëzit e LDK-s, cilët janë shumë meqëm, që të mafrohen. LDK-ja ka shumë njerëz të meqëm, po të likë. Tu dzaj ka LDK-ja. Pra ndaj, e janë se për më duhet dhja ju. E janë se me dhjen e ju, unë i poshti këta. Ju njerëz të LDK-s në Skënderaj, ju një doktor e profesor për këta shka janë këtu tash, 67 vjetë. Pra ndaj guximi ju ka mungu. E janë, ju të vëvës, ju të PDK-s, se unë jam i juvi, jam i poplit. Nuk ju përkas bondav kriminele unë. Nuk ko elpis si më ashtron mu, apo ashtë si më tjetërson mu. Pra ndaj,
kem obligim si qytetar ta shlirojmë Skënderajin nga njerëz fanatik, hajdut, mashtrus, dhunus, besa me guxu edhe vrasin. Me guxu këta edhe vrasin. Po kur e dinë si ju rënë për ball, edhe ka kush hakmerët për 24 orë, këta veç ikin. A dini ju si u këshin lushtaki me mujt, edhe kuç ka të knena kur dolina për rrugë, gërbovët e i merë. Këta i kanë zopikat kriminele. Qëre ka qumë krysh kush atje, sondi ma ka ardhë, ma thjufte për Drenicën. Krejti ka vjedhë u këshin lushtaki. Kjo ka qitë atje. Knena, so penthouse-i, so apartamenti, krejti kam. Listat e mija janë gjata, edhe sulmimi im juridik do tjetë i të mërshëm për ta. Prandaj, i lus bizneset, mos tentoni me bli haraq. Mos tentoni, mos mendoni se kini me pështu, se nesër ecë kë. Ish bon si gërnaq. Kë e ecë nesër, po kë po tenton, për mes ty në krimet, për mes ti shantajë, me në elon atë psikopatin e vetë, atë hojnin profesionist, mërgimin me në apru këtu, mërgim lështokin, me në apru që me kokja, me Drenica, si kur na Libia, Afganistani, shtet, klerik, shtet, hierarki, si kur atje në Korejnë e Veriv, King Jong-Juni, a që ka në shtaj, ky që ashtu për mënam, se në ryshe, kush do që vjen, do të arëtullan këto. Kush do që e ko për arkivin, do që hena tyne, u të bashve që i ko për rreth, edhe do t'jap kalë zëvenin. A di, unë jam shumë i fort, jam fizikisht edhe financiarisht. Nuk ko gjonë si mnal. Por, i njëjti rast ka qenë me Adem Jasharin. Adem Jashari me Tomel Bëllica i kish blie këta general të komandanci Kajper, s'kan posti tërsen. Edhe unë ju garantoj, si me vali shpreje me glocat quravi blie këta. Se li mu me blete me më thatë. Po, njëtin veshgjim e kanë ndaj meje që kanë pos ndaj Adem Jasharit. Po të unë s'po kanë ku janë gjesin, as po mund fërkuën. Prandaj, kem obligim si qytetar, që mos sarilovëm, mos ligum, por të avrosëm tutën, edhe t'i njekum besoni, binduni që ka pjë thamë, se këta me ku këra flajnë, me medikamente këta flajnë. So krimet i kanë bo këta, me pas bo këta mirë, edhe si me rgjumi, jo me gjithë të krimi, me gjithë të hajni, edhe me flajtë të rahat, imaginane, o të këshyrë me mjellë gjithë shka, në arsim, shëndetësi, në ekonomi, që të mbonë popullin pen. Une vesh njën ljundër dhe me metë anonim. 5 milion fund të është gatshëm me i derën fundin e iniciativës shtetore për Skënderaj. Këta në Gjermani, grupi Gjermanis, grupi Lozonës, i Gjenevës, edhe i Tel Avivit, janë gatshëm që Sokol Halilin të ngritin edhe juridikisht, që mos ta prek ligjin, edhe me mënyrë profesionale që ti kem punojnësit, ti kem njerëz që punojnë për popullin, por nuk kanë ngrotit me aqit 10 euro naft, ati do të me avon një meditje, do të me aqit naftin, do të me pagu, i ka 10 fëmijë punon, imaginane qlirimtarëve të vërtet, në po nga lagja Lushtaki, nëse nuk re shuplak për sa me Lushtakin, ti një rëthmin, stilen shkull me shku, ti përjashton, qytetarët, hala nuk e kanë kuptu se jem dorën e bondës terroriste, kriminele, e cila kryan dhunë, frikë, terror, e në tjetër non vepran. Se fundi e ka pru një gjykatës, një mashtrus, një laper gjykatës. Këtu në Skënderaj, gjallin e bajanokës të vetë. Dhe me ho, gjallin e muatrës të mërvejtës, të gruzve. Si gjykatës tu, edhe ja kanë ru mbi emnin, që ka thamone, ja vërtëtaj, ja kanë ru mbi emnin, ja ka qitë Prishtina. E ka po sigur Hasan Prishtinën, Hasan Prishtina i Polocit,
Po ja kanë qitë Hasan Prishtina e ka bo gjykatësin. Që t'ju më shonë krime, ashtu që ju kam shonë desa. Por, ti një të brindën, se 80% e gjykatësve 3 janë pastër. Edhe ata dojnë me kryu familje, dojnë me rritë mine vetë, dojnë me shqy familje ndershëm, nuk do t'im pusht kjo. Çdo kush që nuk i përgjigjet policisë, gjykatës dhe institucioneve, ai është kriminal. Prandaj nuk do ta kem frikë policinë tonë. Do t'i nënshtrohem, do t'i perulum. Policëve të mirë o vjola. Policëve të mirë, jo milicëve. Sikur fani shprehje 3 qena se i kena këtu në Skënderaj. Familje të dëbës, familje trahtore. Por qërtë janë krejt mirë. E 3, cilë si përmeni unë e shpesh, ata e kanë pos venin 98, 99 me hjek. A e fronë ca 23.683 shpioni ka vro, të na kanë morë hijgjim, e kanë kopë stacionin autobusav, a këtu në qender, a për pora, a për mas, ku të këshysh tajshe. Veç për meje sërkuhen ta. Se me këta s'ka me shirë, me trahtor. Se kë, kur i shërben, kur i ka shërby Miloševićit, i ka shërby sa Miloshtokit, kë i shërben gjdo kujna. Prandaj, kena ku, mos i merrni veprimet e mia si personale, kena ku, të pregadit mi mirë, dhe gjithë diaspora, dhe gjithë njerëz të meqëm, edhe në diaspor, e janë i vllazërit e mi, qëtë një vijat, son me, du me bashkëpunu, nuk du me urdhnu, po du me morë urna, du me morë këshilla, për të mirën e popullit tonë, për të mirën e Drenicës. E ato të mirat e juve unë i mbroj. Me çdo çmim i mbroj unë. Vetëm e jani që mos të gabojën e. Mos të mleni mu me gabu. Ju garantoj se kur nuk do të shkeli ligjin për hajni, për gjonat liga, e më thash. Kur nuk do të shkeli ligjin. Po për vetë mbrojtje, në çdo kohë jam i gatshëm i shkel ligjin. Për vetë mbrojtje, o fjolla. Nëse rrezikohna, ashtu si jam rreziku, unë do të veproj që ta mbroj veten, se stërvit në fortë dhe fizikisht e kanë morë si ajgore, këto jam i gatshëm. U stërviti brutalisht. I du stërvitjet. Edhe në luft i kom desht. Prandaj, mos ta merr dikush kërcenim këtë fjallën tem pregaditje. Unë jam i gatshëm veç mbruna, kur që tjetër. Ashtu si çdo shtet që pregaditet më mbrojt, jo me sëlmu. E nga këtu, dhe çdo herë, ata policë ndershëm, cilve ju përullna dhe luj për veni, kur t'i përmeni, i garant, të cilë të më kanë monë pyetje 4-5 orë, i garantoj se asni hap nuk e qetë para se kënë Halili sëllëm da i dikuju. Por do të vetë mbrona, ashtu se kom qitë letër, edhe kom në nënshkru, do të vetë mbrona. Ka ardhur koha, që Ibrahim Lështoku, i biri të gjarit, mos t'i njerëz të Skënderajt, mos t'i dhim telefon, mos t'i shantazhan, mos t'i sulmon. Me qëllun ato, më marë tavolin, e më prek njerin tem, nuk e prek më kanë. A i kriminal, 60.000 euro i ka morë të ura që tash, një të ndërë si ja ka dhonë Samia, me qitë 4-5 armatura onësh. Këshyre, me parate taksa paguzve, sa Miloshtokit i blenë terrorist e kriminal, me i dhunu, me i kërcenu, edhe me i sulmu qytetarët. Prandaj një mëmni, që t'ja hekum kuletën, t'ja hekum paron e qytetarëve nga dëra dhe këta cufin vetë. Nuk ka lëshim, nuk ka levizje apo hekje dorë nga ndjekja kriminelve, hajdutëve, dhunuzve dhe atyre cilë e kanë gjunjezu këtë popull, e kanë fut stres, në presion. A Serbia nuk ja ka bo mazi Drenicës se qka të i bon sa Miloshtokit. Gëni pse? Shëndetësin e transferan, ose do të me vepru si kuraj, këta në alfabetik jem s'din gjon, se janë njerë tina, familjar tina. Policin e konë në ndorën e kriminelve, në ndorën e udbashve, arsimin, e konë shantazhun, të kërcenun, nga miku i vetë, nga miku familjari vetë, e ka bu drejtar ato. Do me thonë, atë kryqin e kuq, e koj vlaj vetë. Socialin,
e kanë këta. Nuk ka institucion që nuk e ka kopë kë. Edhe për qëta po mbjetën edhe pak. Nuk i ka metë shumë se ish bo gërnaq. A di ish bo si kuna dhe langareca si pe i plakën i vloj, ka do dhenë që ti pe i plakën ka herë. O nuk kam shirë për to. Nuk kam rahmet për tone. Po mi sulmu ju. S'kena drejt. Mi janë gje krimet po me dorë s'kena drejt mi prej. A i ka drejt me rej për shtë dit, a i ka drejt me shantazhu, a i ka drejt me kërcenu, po na si qytetar nuk kena drejt. E sholla se që zoti më moraz veç 2 metra. Veç 2 metra, hiq ma shumë. E i kalzojnë që shko drejt aje që shkem drejt na. Se ju, balmo, mjafmo, nuk ka dorë thumë pa mish. Nuk ka perak pa voshga. Unë jam plët voshga. Ta të mëshmi të kuptojnë të këta të rritë, nuk e kuptojnë këtë fjallë. Pra ndaj, për vlezët e mi, për drënicakt e mi, jam i gatshëm. Jam i gatshëm që t'jehën drejtësia dhe me gjithë me çfarë dëshmimi. Çfarë dëshmimi koftaj? Unë e 24 orë jam rrugë, edhe prapi për i thras. AKI, edhe institucionet, s'kini nevoj më për tjilë. S'kini nevoj më për tjilë nga ojri. Mos shpenzoni për mu. Edhe pse, unë jam rrugë drejt, ku besoj të Zoti, edhe të miqtë e mi, Amerikan, Izraelit, Britanik, ku 100 miliona do cilën shumë shpejt në Kosovë. Po nga unë, po nga investimet e mija, po nga miqtë e mi. Edhe, nuk njëna makrenorë se këta si vjedhen. Hajtë një këqëni, ju diaspora, e janë një këqëni fshatrat, tic, plozhin, likëft, aqarem. Ndreqim, uj, qka do që ka nevoj qytetarët unë jam ato. Edhe nuk po njëna makrenor se këta hajdut, se këta njerë që i kanë bo kesh t'i veni që 27 vjetë. Nuk do të ketë amnistim për këto 4 mbjemna. Nuk do të ketë amnisti për Fadil Nurën, i cili mënyrë profesionale dhe juridike mashtruse, ja kryen krimet Samir Shtokit. Nuk do të ketë amnisti për Samir Shtokin. Nuk do të ketë amnisti për Okshin Shtokin. Nuk do të ketë amnisti për Mërgjim Shtokin. Të tjerë gjithë janë të amnistun, se në konë nën presion, kanë kry punën dhe kanë kry vepra nën presion dhe të detyruar nga Samir Shtoki. Prandaj, një mëmni që t'jemi kështu, si dhe i kërru gova bashk, kështu e këtë bashkum. Une nuk kam kur gjë kundër Ibrahim Rëgovës, a i ka qeni njeri shumë i zgjuar, një njeri shumë i pregaditur, paqësor, pacifist, për cilin kam shumë respekt, por nuk kam respekt për djallin e tina, ukën i cili o kriminel, kategorie Samir Shtokut dhe këtyne bondav tjera, që bashkëpunon, kriminalizën bashkë me ta. E ai nuk e di si kam shumë për to, edhe për to kam shumë.